Përshëndetje. Jam këtu sot bashku me zëvendësdrejtorin për hetimin, zëvendësdrejtorin për sigurinë, si dhe shefin e sektorit kundër narkotikëve dhe trafiqeve, për të bërë prezent rezultatet e mega operacionit koduar Harta, në kuadër të cilit u goditën dy grupe që shpërndanin lëndë narkotike, kanabis, heroin dhe kokainë në zonat ndryshme të Tiranës, në lokale nate, si dhe në afërsi të shkollave të kryeqytetit. Drejtoria vendore e policisë Tiranë, në vijim të operacioneve të një pasnjëshme, të zhvilluara për parandalimin, evidentimin dhe goditjen e veprimtarisë kriminale në fushën e narkotikëve, bazuar në inteligjencën informative për dy grupe personash që veprojnë në formën e grupeve kriminale, duke ushtruar veprimtarinë kriminale në fushën e narkotikëve, në muajin janar kanë referuar në prokurinë e rrethit gjyqësor Tiranë këto dy procedime. Prokuria ka regjistruar procedimet penale dhe ka drejtuar hetimet lidhur me këtë operacion. Pas një hetimi tremujor me metoda speciale të hetimit, nga specialist për hetimin narkotikëve në drejtorinë vendore të policisë Tiranë, në ndërtimin e prokurisë u siguruan prova ligjore për dokumentimin e veprimtarisë kriminale të dy grupeve që përbëheshin nga 24 persona. Mbi bazën e provave të siguruara gjatë hetimit u organizua dhe u finalizua operacioni policor i koduar Harta, në kuadër të cilit u kapën dhe vunë në pranga 20 persona, si dhe u shpallën në kërkim 4 të tjerë. Gjatë operacionit u sekuestruan me cilësinë e provës materiale 2 kg e 120 g kokainë, 300 doza kanabis, 130 doza heroin, shuma prej rreth 5 milion lekësh, 1.700 euro, 11 automjete dhe 29 aparate celular. Nga hetimi ka rezultuar se këta shtetas, në bashkëpunim me njëri tjetrin, veprojnë të ndarë në grupe të vogla dhe shpërndanin lëndë narkotike në zonat të ndryshme të Tiranës dhe Kamzës, afër shkollave, lokaleve të natës dhe ambjenteve tjera që frekuentohen nga të rinjtë. Po nga hetimet, rezulton se pjesëtarët të këtyre grupeve kriminale përdorin mesazhe të koduara dhe kryesisht qarkullonin me automjete të transportit publik për të shmangur kontrollet e policisë. Specialistët për hetimin e narkotikëve në drejtorinë vendore të policisë Tiranë, në bashkëpunim me prokurinë e rrethit gjyqësor Tiranë, vijojnë veprimet hetimore për dokumentimin e plot të kësaj veprimtarie kriminale dhe për të identifikuar dhe vënë para përgjegjësisë ligjore persona të tjerë të përfshirë. Theksojmë faktin se gjatë 3 muajve të parë të këtij viti janë finalizuar 5 procedime proaktive në bashkëpunim me prokurinë, janë mbi 6 kg kokainë dhe heroinë dhe rreth 80 kg kanabis të sekuestruara, si dhe janë vënë në pranga mbi 20 persona. Rezultatet e arritura tregojnë angazhimin, përkushtimin dhe vendosmërinë e strukturave të hetimit narkotikëve në drejtorinë vendore të policisë Tiranë për të goditur këtë veprimtari kriminal. Drejtoria vendore e policisë Tiranë falenderon qytetarët për informacionet e shumta të dhënë për këtë veprimtari kriminale, të cilat kanë qenë të rëndësishme për nisjen e hetimit. Po kështu, drejtoria vendore e policisë Tiranë fton qytetarët që të bashkëpunojnë akoma më shumë me policinë, duke denoncuar çdo rast palishmërie në cilën do fush që ajo shfaqet, pasi së bashku ndërtojmë një ambient më të sigurt. Faleminderit. Lidhur me ngjarjen që ju pyesni, pandër prerë vazhdon të funksionoj një grup i dedikuar hetimor në ndërtimin e prokurorit. Është një hetim që do të marri kohën e nevojshme për të zhvilluar. Policia ka informacione edhe për persona konkret të përfshirë në këtë ngjarje. Për shkak të sekretit të hetimor nuk mund të japim detaje në këtë momente, por në çdo rast që ne do të kemi përparime themelore në këtë hetim, do t'ja bëjmë të ditura mediave dhe publikut. Faleminderit.